përshëndetje gjithë dhe jemi me emisionin Nona dhe Te, edhe këtë javë për të njëjtë si gjithë. Ku i patim jetë për në Turki? Në Turki, Turki. Ja, për e meni nuk është të baj gore, kur... Are dhe? I kam... Tha du të mi mjëllë dhe du të mi mjëllë di tri herë, që më të nejtë. Së nësë kam qëmë mi mjëllë dhe që më më dojë si të si fshinës. Pusha, më të më ndaj rejtë që shtu, bro, si aeroport. Ja, jo, mi mjëllë, po më ndaj ma shpesh. Që shtu? Si te përë. A i zoti nuk ka, jo, doktor. Si më si ti që shtu njeri. Ti merë, ti bon t'i ndrejsh, do, ka pak sa më, sa... Sa më ta përshkëli pak që më smërshit, që më smëtra o shampunin. Ja, që shtu po më thuj, bëdëk është pak maj vjetër, po... Ja, bëdëk është pak si qeli, brezër, e më dip se e ke bo. Ti e tu dash më duk si qeli, brezër, si po... Nuk thashëm, nuk thashëm, nuk thashëm, këta. Jo, po... Dhe po me i qeli në hupi biznisën. Se kam shumë të baj me qeli. Po, Allah, vështë në këfë që të punu jakë në të likurës, nëjse. Më në afo, që kem të po mua bet, po sot me neve është kushtrim busi, kushtrim qërimi i cilin në nderan me prezencën e ti në emision në dhe te, edhe kam në kalzu për teatrin. Se për këtë punë në serialu, për lëgë e kam po, disko shkam në kalzu. Ski që afojnë, mo. Kushtrim, me hobi i aktur, qka i me profesion? Me profesion një Allah i dalë me bicikl ka pak. Qysh... Ty të ka dhe i zame dhe pahire, hajde, se së shqire i fara këtë. E ka rokë, po. Po, të ka rokë pahire. Po me so por me njëse njëri më bo aktur në Kosovë. Po me nejmë për në kohën kërë e botës, ishtë ta shumë ma letë. Sigurisht, në asë një parë. Në njëri normal nuk bo dhe aktur në Kosovë. Po. Tu i pasë para syshë rrethonat, si do mos në atë kohë. Po njeri i ri nuk din, nësi e tu rrit, a përdi ajo periula kur përlash me prende dhe me këtë leni, se s'po ma kupto një botë. Qa të patë në fond ty më shka? Po në sigurisht e po. Pse? Po është asë? Pse, pëse sa ta kanë... Ja, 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 ja. E ka pas një dertë për shumë, vlo, ja, me nëjke që bona shumë kësi që s'punën. I vëdo artista që i flejnë në shkallë. Po, po, farë. Që i veshin se në për trup shumë. Po? Me në kisi puna që asia, vetin. Këtë jaknët me veti. Ja, vetin. Thutit s'ka shofë njërë të shpia. Me në kisi... Që pëpuna që shtua, vetin. Kish pak treme, aj... Ta është më gusë këpisë visërës më tërke që da ditë më nxes. Kërë që gaj me shku në punë, edhe më më tërke. Me më mësu gjumin. Qa në zvizërë i këtë bërë? Po. Shka punë? Punon e ka një film vogël që të Atje? Fëllim për ato, nëse për ty së më interesantë. Në sëqime, tjesë kina i se të këtu interesantë. A i zvisë rëngati se e kalqu, këthu në Kosovë, po punon me ndërtim të arikë. Po në me, pëllëshën zvisë rëngë vejë Kosovë? Po thuj se. A, pëshë. Kësu familjarisht bashkë të meqëm. Sjeni. Së të koki bashkë të amonë. Po, tash, mësë që ditë, atë vishë përti. Êshtë genetike. Kushtrim, unë nuk e kom ditë, po, të edhe të autër. Së po shkoj shë e ka gjithë zërë shumë, po t'i pëpunaj shë atë. Teatra? Po. Po. Qështu, kërë e bëni shfoqen, ta është me fosën publik. Hajde. A i thirë maspori këta ka dojt me orë më të qyra, a ka më gjëllosh. Mas i vijim i shpiz tone. Ta është përta kalë zinë i senë, unë si thiri asë njënë në parë. Unë i thiri që ata njerës që duhin me orë në teatrë, që i kanë orë gjithë. Se asë dajtë e mi, asë ka familje fërë, nuk jënë që i kanë shku në teatrë, asë që i vina, po këpë. Asë që ta është jo? Kjo është si me qëllë ti një shqitore, qëtu në Ferizajt i kunë, edhe mi anisë me thonë, une përboj tash dhe është një mësë qëtu në kushërive dajve dhe të kushërive të mi. Po ata është dvi, o ata dhe vinë, a po këpëtën. Po ti për shemëllë mund është me qëllë një salon kërë, njëherë njëtë e bdi një kërë. A i sënë vjen dajma. Ne, si kjo është pak banale që ata është, po... Të teatrin, së në manë teatrin me kushëri, apetin, asë me daj... Unë me në va kështu, ma letë një bindë me orë. Heqë si bindë, unë. A heqë? Nuk bindë si në dha vetë vinë. E për këmë dhe shfaqën? Shfaqën e bujë, për njerë si dojnë me pa shfaqën. A vinë njerës në daudëra? Qysh jo. Në publika? Në të përmënë në gjimë se s'ke shku t'i kur... Ja, kovë, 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 Ti pik. Hu, ja, ja, jam korë dhe njëherë. Jo kohë zgjedhjën. Ti për shokë ka pas. Ta i ka pas dohët. Kena pas shumë një shokë temi, zdu ka dy herë dhe i ka pas dohët. I shkohës të mesme. Buka jo lanë. Jo me varë buka ka dy herë, bile... Bile te. Njëherë në ka pas tonë 5, kena pas nejtë për 3 partit ndryshme.
për 5 euro, të ditën të autër. Qyrët për 5 euro së është rëmës me nejtë. Herë që gishta, herë dy gishta, gollë e malë. Njësë nga nejtë pa pare heç me vjetë tona. A ty e? Po. Pse be keni shtonë gjithë mua në ku? Kush këtu në ku e vla? Jo aktorët. Spokoll. A për që tonë është ashtë dhe e varëfër s'kina të atërurë në Kosova? Jo, definitivisht s'pa për s'jallë që e s'ka përbim. U të e që e që e shurë po shirë, me përbim po. Asha zotin, unë e kështë të autrë e divi si pikë orientus, a përbim? Për shamë të vejnë e kështë... Së kumë Prishtinë që e di në kejtë, a përbim autobuzi në nalë mamas të atërit. Po dhe kjo një farë përbim? Për shamë veç 1% që aty në njerëzve, që i thojnë nalë ma autobuzin, mas të atërit, me arën të atër, aty kjo ishë vlu. Kur vend se më kishe gjithë. Po, une, për në napër një me, popull sa përlejë, do më thëmë, durimit. Se me ka përsy qa shumë, anë i pari, me përmenë gjithë ditë. Edhe me pas durimin, mësë me hi kur në to me kështë shka ka, a për dhe në është... Kur, si jom hi, vesh, të autër këmëtore, po, po. Kur, me zë, do më thëmë, sabri ka 7 selamet, e thojnë, bukur vërtë. A të dhe të ke po sponsor që me kështë shkonsë. Pa e po, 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 me së më paguna për atë punë. Hej, që të ashtë pak ma sërëzë? A kobe publik në për shfaqë, në për... Ka varat për venit. Që se më më karo më shëti dy anëshëm? Këtë për këpa raste e raste. Fu, jam konë që nga në festival të filmit në Venecia. Hajde. Në zje e kone? Ja. Ta një pithu vetë të aktorë? Ja, ja, unë me filma së mjene, asë filmologë, si omë, asë regjizua, si mjene. E ti qysh me nonën? A di be që në shtonë sa bablë, kë ishin biletat për me imi këqyra ta filma që jam kona për festival? Sko ke kona. Se? Se se biletat nuk blokohen sa ba, aty blokohen me vjetë për farë. Ja, ja, po ne ison jam kona me të njafë, shumë pas pak ma letë. Me të njofë shumë është di s'ka tjetë. Po dhe se nuk shumë atë të vishpi. Po nuk për t'kallë zëj veç me një vend që tu në s'pja për me në jemi në forësës si kom qef. Po? Dhe më thonë, derin ka shfaqje, derin 13 muaj për para, shitën biljetat. A ti që të me thonë kjo? Ty nëse sot shkën, i thua, a ma jem një biljet për shfaqje në radhës, më du me po, a i thët, me jena, shemë, mas 13 muaj, po? Një vjetë e pak, ti mund është marrë me këshu shfaqje. A s'ke va ku marrë tu, me gjithë një fmi. A pe din, okay. Vjen djali, dhe me thonë, me djali, për dore. Dore të atër. Ava ile, bashkë që ka që dalimi madhë është? Që ka që dalimi madhë? Fatë keqësisht, na knoqëm për shemë kur na mushët sala plët, knoqëm, mirë po realisht ku kanë hecë do vende që kanë venin e zhvillum, dhe kanë teatrin e zhvillum për menej, na jemi larkë. Jo me prudhim. Pse i kanë ka dy katë? Kash për të foli pa modesti. Jo, ka dy katë, së punë katë aty. Ata ta bëjnë në borë. A përdim, në te parki, ti eshe një super shfaqje dhe më lidhën shumë njerës, që shkojnë shumë njerës. Po, në ka u popi një dhe, po këptan që periodës, qëfar gjenërati? 96. A se mon mendi. Kur gjo me s'po mojsh a merën e jo, së të përdo më dojnë. Ka që do më saferëm kanë veti, qëfar gjenërati e, kipë më thëjnë s'po mojsh, shka ka pos me mojt men? E, pikrisht të qëtu, shka ka pos me mojt men, është që sun man men kur gjo. Se s'ka ndodhëm për shumë, unë i këmë pas 14 vjetë kër u kry lufta, unë e jetën tem, diri sa u kry lufta, unë ta mungëshim me një gjysë faqe. Dhe më rëk u kry, se s'ka pas, s'ka ndodhë, kur gjo? Dhe më t'i e që ishë unë shkollë, i e këthy ju konë këtë një farë shkollë, këtë, ka i një këtorë që ështu, badi hava, kena mësu di shka sa shkrim ledzime së mesen. Shihet që dina shumë shkrim ledzime. E vera u konë pushimet verore, hala tezja daja, u kry ma veti. Dhe më ekskluzionin e pare kena përjetu, medalën për i shkollës trojgjë bashk dikon mas lufte. Aty prafërsisht ka njësi jeta. Ta është që kjo periud që po të thëmë s'ka ndodhë kur gjo, nuk është zhvillua, jo veç teatri, po kur gjo. Edhe neve nga ka hukë ndërkohë që dika jashtë në përendim, ku i zhvillu venet, dhe me thonë, sidomos teknologjia ka pasat po. Trampolin, e për guptar. Edhe na e na metë, na si kina hukë 10 vjetë, po në nashtë e kina hukë 50 vjetë anisina, që po di. Për që ato po thëmë se din ti se e linë 96. Ba, se ke përjetë. Jo, mirë, ti e me fatë. Po dëmë. Ketë që ta që se moni men luftën në të gnej, jeni me fatë. Nuk o nëjë ku me ditë se qëfar në fakë, po. Shtash, po. Jo, jo, i kone. A përdi ti, ku t'linë beba, në Prishtinë e këshyrë në synë të Kosovarë, ose Kosovare.
Bol, vizja që ke, e ke... U gry, bo, veri. Ja ke hum gjysën e forëse. Pa, ja te mas. Putisht, vjen e shumë shumë e thonë edhe një nëndorë, se ki, e ma kesh në vënijet. Që duke prisha atina disponimin, ma shumë, se kur i ke thonë Kosovë ke lidhë. Spajtona. E, që spajtona. Spajtona, holoj. E, kë... E, që ta shumë për një naket, se ta të kërë palive. Në, kështë për vetin, ka një po shumë vedhe vetja njerëve. Nuk e kam, për nuk e kam seriosisht, për të një naket. Jo, në shpër një seriosisht, në shpër një naket. Jo, në shpër një naket. Një, shikus për nga pytë. Pse me të autër e keni nëzonë gjithat ven, kur mundi me bona i kafeq, një dy ven, ose me maru banisa. Ka biznesmen. Shikus, ja këna një zëmorë pytje dhe për shikusve. Mafia ndërtimi. Po e valoj, kur ju në kona shta konat pak ma normale, ata kanë vendosë me i vënu bashkë së të objekte, bashkë në zamër të qytetit. Edhe kjo fletë shumë. Ta është më këthuj pak seriosisht me furtë, se po mështin që anena, po... Ideja është edhe në kalu më në kur folë që unë për teatrë, të isha që jo rasisht ta njerëz e kanë gjurë e kanë në objektin e teatrit në zemër të qytetit. Po flasë për qytetin tempi, ka visë e tjerës nuk është që e di shumë. E kjo e ka një do me thonje. Edhe të në është në qendrë. Po, do me thonë nuk e di, ku e ka qendrë në Ferizaj? Pa nëjse, që e rrungë është kejtë. Nëjse se ngushtoha palivi. Ngushtoha palivi. Se qikona i marë qandrë të mollë, po. Të na kena qandrë ku është një rrungë, edhe vjen i tjetër, bjen to. Që tu i kena lënë qandrë. E na se kena një qandrë. Na se kena këtë na fort. Nuk është na që kena përshemë aty na i katedrale, na i shpi të përës edhe po në Gjilan. Na e kena që të rrungën e por, po kje që i bje kështu sështë. Kjo për skry Dhe me thomë për rëndësin e ka të veçanë, bja njësë më të folë se sa ka rëndësi të veçanë, kjo punë, shkën mua bet i gjatë edhe ka njerë nuk e di, ka njerë edhe nuk kam qef me ju thonë njerëz, me ju kalzumë njerëzve sa e ka rëndësin e vetë, se ishtë dashtë me editë. Po. Po fatë këtësishë se dine, ka njerë për duhet edhe me ju kalzumë. Na vujmë, sidomos tashtë jemi ka shkojmë ka një krizë morale në këtë venë, ku na vujmë për gjana shpirtnore. Bukvalisht nuk është jemë të hejë kumë e disë sa, së shikë jena senet kumë e disë sa luksë, po flasë i popull, po jena të hejë glo për ushqim shpirtnor, me thonë, mas shkurtjeve. Teatri është një vend ku të ishka në dhe këgja pljotësorës, si shikusë për të foli, mas flasë i aktora e pun tjetër, edhe njerës të ka nevoj shumë, edhe unë e isha njerës, do me thonë edhe pektyni që i bojnë si pytje, pëse mës me bojnë aty që e ndër trektare, po me konë teatër. Ma djele që ata, kur vijin dhe me thonë prekën. Valare, jo pivon një senat mirë, interesant i shkonë kjo, a ka ona kesha, ku e dihune, varet që është shfaqja, veç që edhe ata prekën. E ta është une, për shembul njerës që vijin, po të kalzeja, ata vijin ka 7 herë, e shoj njëtën shfaqje. Që thu ti, apetin, ka njerë do këtë budat laki, që më ta kalzu ti 7 herë njëtën vitës, ti thua, je normal, apetin, ti më kalzove parëzit, s'ki nevoj, ta është apet. Ta është vina që po është prej Marakut, që e kanë bërat punë, edhe në është ta pak edhe mungesës që s'ka shumë shfaqe. Për nëry që i qarë shdo natin, kishë po tjetër e tjetër. Po, kom përhu dhe me thonë me pru njerës që si në konë kur në datër. A dhe mas ne më kanë thonë faliminderë. Se është i vetëmi venë ku... Sigur faliminderit kanë thonë? Jo, sigurisht faliminderë edhe ka vazhdu me njekë, sepse ta është për të kalzaj pse, si pas ti. Dhe kësë pëse unë është i vetë një venë, ku unë e vi edhe arroj ku jëmë, arroj sa pari këmë bërqë, arroj farë dertë e kam, ose diçka tjetër që ka halen jetë. Dhe më dhonë është bilit që aty një farë prej e ku ti shkanë, nëllën dritat edhe këshyrë, veç diçka e këshyrë do gajlet uja, abe dhe jo tua. E që ato gajlet e uja ka njerë dimët mësu diçka. Shumë je hupë të mungua, për e vrejnë vetë. Jo, dhe të bujnë. Edhe vjen edhe mësën diçka. Dhe më ta përkthy pak ma shkurt. Një liber, kërë a ke pas që i zonë këta të meshëm, kërë i lezoj një liber, dhe na, Allah, kërë i lezonë, a bedim. Ta është dikur që i lezonë një 100 libra, o, Allah, kërë i ka lezu shumë. Po ta është një shfaqe me po, a e zakonisht vjen për një libres, e cilja o dramatizu, ju nëzirë personajët, edhe mo shfaqe. Një shfaqe, kërë i këshyrë, është për logaritët sa dikur 100 herë me lezu të njëtë në vepër. Se ta vizatën, e shë mirë, si kur një film kërë e shë. Po
Po, live e ka pak më ndryshë. Me bo kushtetutën e Kosovës, shfaqje. O, duhet shumë. Jo, jo. Skema aktorës. Masi te këka, për një qitë herë. Jo, garante mësojnë ma mirë. Bude, da një besanë. Qita që pe shkelin për çdo natë për çdo ditë, e që e kanë shkelë shumë, garante këshin mësu ma mirë. Sepse ja vizatën. Unë e kumë një që kushtetutës Kosovës, për mi, kopertina ishën welcome. Së është asit e pi i hyrës. Shtas me koske. Ja mu mores, apo merë, apo merë, menaj, menaj, menaj. Ja, s'po të marë, se pas këtë dopt humorin. Po dhe, se t'e shumë të furë, qa shumë të furë, ke orë sot ke ka dhu që punët në opër. A, po. Ke furë. Qa që i furë ti? Që një problem që të që po thutë, jo është presim shpirtnurëm, po pajtuna shumë. Po unë kur qua na, nejse, për me e sa mirë munisë në Ferizaj e taj. Po, pe zona që është Ferizaj standardi. Që është me dollë për shpijës të në mraumje, edhe për pas me nej kafeq, ku shka? Me, nalu, nalu. Po veç pak, je, se për të pedi që për të përdo, po ki ku shka në fakt? Ki. Më nëshme shku në teatër, më nëshme shku me luna i futbol, dhe i sen. Mirë për interesi, por, nështa, jo, nëse janë 20 interese, 18 porat janë kafiqat, 19-20 është me dunaj futbol dhe se më shkun të autë. Pikrish, sakt. Unë e ju kisha kërku falje, dosta dhe të mi që mojnë kafiqa. Sepse unë është venin ku na shkojmë shpesho, dalë mas shpesht, edhe unë kaloj mirë aty. Ta është dorën zemë, së përdu me rejtë. Mira ma kur më thot dikush, apë dhe ishë një shfaqja, ja vlen me shku me pa, po qysh jo. Sigurisht ma shumë se sa me dalë me pi një kafe në kafe, shku. Fajnë, pak të ndrojës si rutinë be, shka po të gjenë be, e bedin, që vesh një makjato minus një jetë, pi që aty në 400.000 që i ki pi. Shka be, ko shfaqja me adopt në botë, ndrojë rutinën. Po na si shushni, po kena problem me ndru rutinën. Se na s'osh probleme që së shkojnë në teatrë, po na së shkojnë në kërkun tjetër, për pos kafiqit. Apo kuptan, i kena tonë që të bjesh që tu për shembu. Në i mek, në i kanë shkru në shenje. Ja, ja, kur një, të dhe mikin e thirë në kafeq, thët hajde pim, po unë dhe pikryn, po unë pikryn, apë di që zyrën e kam bon kafeq, laptopin me veti, tash në telefon, u kry mua beti, s'ka mu zyrë, është zyrë virtuali kafeqi, tung. Unë zafë nështë i kry punë zyrë ta. Po që be ti një, po me një lullë, së qenë për anë vera, vlo. Që pëllu, që unë jam që a lullë, Po tash ata kanë lënë lulës, ata kanë shumë më thonë edhe me një therr nuk çel pranë vera. Ja, e kurse, po duk jam bashkë gati gatshëm. Shemë. Ja, çuri, po të premtoj që kam orë. Cela, kush? Dautor. A ti? Po. Po zotin si vjet. Jo, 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 kështu, su babi, mos ma çit ndalla ide, po. Vi, vi, vi në ide. Unë thash, unë as dajvet me nuk ju kum thon kur as në shpitem nuk ju thon ajdi kur. Ata është zxedhje ty në ulo, njërë zdojnë me arë mirë, zdojnë me arë mirë. A dhe pse unë në mas shumë ti nuk ju thamë shkaku që më vjena dhe pak i nati. Nëse unë ata nuk i këmë bindë me punën të me arë me më pa, nuk shkana e me të thonë me apu. A publikohen e konë qështë, a gjizohen që shfaqe? Shfaqe... Me në YouTube, anë? Gjirohen, nuk publikohen, sepse nuk është e mirë me u publiku, edhe do të me u publiku sekuenca me pa sa mirë njerës të kalion të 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 të. Po, po. Po, vishë dush me e bo follow aty. Dhe me himi po, pa e bo follow atë të shpia zni. Sësë përqet një shfaqet live në TikTok? Sepse struktura e TikTokut nuk është aje që vjenë shumë të atër. Po me mënu me bindë, bre? Ja, ta i ka më të këshyqë aty. Po mirë me kushtrim, po zvjaj, s'po vje kjus, s'po vje doja, s'po vje vistiki, jo be, vjen, kush me orë vëllatë. Vjen, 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 tash i po vinë. Okej. Okay. A po kuptan, tash po t'flasë me një shfaqe që i kina bo komedi, për 10 dit i kina bo 4 repriza, kina dhonë, a jo në konë dikun nbi rrët 1200 vetë, 300 vetë i zë teatri. Kjo fletë që ka, një është jo t'interesu. Me pare pa pare komedi? Me pare. Sa pare? Është 3 euro. Ty që visti këfo. Staj këfo rëla. Ti më shua 3 jare, më shua i gole. Po është o zotin bo. Shtrejnë. Oj, dje, di të që e zotin. 3 jare. Tu që më të do këliri të isha orë. Ja, ja, së këko, ju më së këka shtrejnë 3 jare. Po nuk është puna atë e qmimi vëllaj. Qërë, ti më që me shkohë se me bleni pa që i cikore se me shku të autër. Ose, ose. Po kjo, e të autër i të shumë është në qmimi. Unë kështë të thonë shkën e dhejës, për atë e otrit tani, për nejtë. Da, të të bua. Përves të otrit ti, i kom pismarë se në për seriale. Po. E mund pëlqen shumë.
Për karakterët që... Ah, falem, falem dhe jo, për e me më pëlqen. Si e të bua i gore nëse? Po valoj, në nësë tam i pëlqen të shumë shtë kësi aktore. E tha thuj, ja, për ka në kida është kushtrimin, tha thuj, që shtë që pi bëjt folja, sanë. Ah, falem. Sa e merë pak personalisht, më sa virme në qina këtu kura dhe, i ta shuke, një, më ati boj në më abet. Nisen që është miseriore në Kosovë, huvin në porë e kanë shumë të mirë. Atë, si të mos 5-6 epizodet e porë, atë epizodet. Tani e kam probleme më rria për që të farë. Për shumë, që të rrallë se serial që shkon 2-3 sezona, që është në top që shukon fillin. Pse ndodhë që kjo? A përder, a është... A fillon dikur më bon, veç të abojnë, a se dohet me bon? Apo nështë të onë e kam komplet gabi me këtë pikpongin të? Po ta marrë një shemull banal. Për shemull e ke po, ta është menimi për zilë shumë është vititri ka hup lezeti. Për para u konë ka pas lizet. Mëj ka hubi, ka hubi, da ke po kërkëzje. Pse, dhe për shemë, për portokal... Si me konë ditë vajra hubi, ditë a vitë. Portokal të ke mujtë në ungrë vishë për vitëri. Normal që ka pas lizet. Nga vetin se s'ke pas qdo dit. E edhe ta është mas lufti i kena bo krejtë edhe normal që qdo dit hamë portokal o ty zjen interesant po. Badam s'hojnë. Apo kuptan, ta është i kena arzhu dhe forut atë kejtë. Jena më rinë mango, tiziano ferro, shka ka dhe fërë. Avokado, po kuptan, o ti s'ki ma ku shkon, se s'ka. A be dhe tash zvjen më interesant kur gjë. Tash dhe kjo puna e gjithë shkafit, e në këtë rast e serialit, ka njës, dhe me thonë, me bum, o konë diçka e re, e dorën zemër, pa më distimu i me thonë që o konë seriali ma i punum në e herë në trojës shqiptare. O Samir. Edhe është investu në ta, si financiarisht, si me resurse umane, me gjithë shka kompletu në qatë formë, sa që e ka pas një bum këzhat madhë. Dhe ka shku, po tash njerës të fillojnë me unë ngopë me qatë ngopë. E tash ti për me majtë ato, që trend ti dush me investu hala. Në produksionin tonë, për shemull, kjo ka fillu një farë, nashta një farë mendimi aty që çdo që e bën kjo hesë. Edhe janë shkurtu shumë role për shembull aty. Në fakt është dashnë është me ndodhe kundër ta. Morri. Me usil njerëstri. Halo ma tepër, me pru, që me ti me investu, me shumë që ajo trajektori aty jo më tra, po me shku ngritje. E që ka ndodhë, nuk është bo ajo, trajektoria në është ta ka hez drejt, dikur ka fillu me ra. Unë jam plotë si shtipinu, nëse o Samir kish vazhdu me u investu, sot i shkon të e pas jetën e vetë pa pikë problemi. Sepse ka zgjatë 7 vjetë. Shkejbi të fërë. 7 vjetë ka zgjatë. Kome në vëdoj që është një 2 vjetë? 2013, 2020 është nëllë në marës kur ka fillu pandemija. Pandemija e ka nëllë. Janë dikun afer 200 epizodare. Dhe jemi plotësisht i bilën që i kishë vazhdu me konë sot dhe në top formë. Po veç që është dashtë me majtë. Sepse kërkun botë s'ka asë një punë, asë një biznes, asë një diçka që ti e bo njerë, alla e vazhdo në të njëtë. Vesh në i lokal me qiro në qendrës. Edhe që kemi si unë jam, nuk o që i vestojnë, asë nga të që me në uhëm fartë, që kam pëthirëm, që ka pëthirëm. Po ti vare, që ka që unë të investim, apërde. Se që ka njerë doke që i kur zhë, po veç, kur të ala ishtë, ja ishtë loqin. Diamant aty. A bëti nuk këna bo, ne nga mënu me bo një mua betë, mirë me njerës, për... Sa i serioni mëdhimët, a mëdhimët se... Për më kone i mirë, a bëti. Pa të ndajtë citja të kejtë personajët të tuaj, personajët që kone në krejtë. Për taj ndikur së këshurë këmë. Po mirë, falem, të ashtë, po di shka nuk kam nëj argument tjetër, a bëti në më të arsë të tu. Po të mua as Si shqiptohër që ishit ba pishmanë dhe për atëherë mirë kërë e kini bo, nështë të është me bo e që dhe mirë kërë e konë. Jo, unë jom i, për një me, jom i lumë tërë që jom konë pjesë atyre, kom pas fatë. A kushtën shtrejnë me bo një serial? Po, kushtën. Po, menej, se, piba i kjetë pyten që pëdu mi ditë dhe sa në përveti, po në këtu parë që kam bëndi përveti. E të dashë me njës në seriale, asë mu kë A ko sens financiarisht në posë? Po, që shjo. Dhe më thonë përpagushi mirë. Po, në kuptimin e biznesit, unë për të kalëzëj që është mundur me honë jashtë zakonisht fitim brusë.
Ti e pak a shumë që të farë biznisi, i kido së përzora. A kushtan me pak, e qysh mirë me kushtim, ose kuptej, qysh mirë është vesh me aktorin, tani me rogë, a me epizod, a me... Për epizod. Për një me? Po. Nëse nuk është shumë me pyt, a mujna një që me mesatar në Kosovë, në shta, me dit? Po mesatar ishtë dikun 500 euro për epizod, pa gojnë. Kojna 500 euro për epizod? Ty ha? Njonit, njonit... Me pa një gotu ishtë një poshtë. Okej, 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 500 euro mesatarisht? Mesatarisht 500. 2000 euro në mujta? Po, po. Po ti 300 sponsora mi posë të zdojnë, për sa këtur? Po ti varet qëfarë sponsora merë, Allah. Sa jo është besë në qëta views dhe reputacionin që e kite. Po. Me dikon është punë e madhe, njerës paguën me miliona, për me kapë që të me dorë. A po kuptan. Po flasë tash tregun që e kanë të madhe. Së të nasë sigurisht që s'munën me hinja, po këndë nasë në krasër me seriale turke, se e ka 200 milion shikus. Na këtë shqiptarët me e këshyrë, jënë një 6 milion e diçka, në bedin. Veqa? Veq. Ja, më na jena një 3-400 milion, po vëzë nga duha më. Nga dyonë dore këta. Unë se disha keni bojë tinza. Na jena 400 milion, edhe jena këto që 27 milion vjetë. Këtu? Po, po, na në Andartalja. Kure kanë gjitha dinë në zahurin me zinë gjirë në qafë, së më të kaldojnë. Së më kaldojnë, po jështë të rani u, është kej. Me shqivonjë. Në zahurin kështo, e tekë. Fësili. Fësili. E që të bashkë, nështë ta edhe të kanë kaldë, nështë ta kanë përmenë këta, në e kushë se mi ke po, po... Seriola e tërë ke kanë posë influensë shumë modët. Po më në influensë nuk kanë posë nështë ta në aktrimin tënë. Ose seriole të nga po? Po, qëka nuk ka pas Turkija influencer? Pse me në në qëka lëdoshën? Kush? Seriole Turk. Po, se janë love story. Jënë qip, dhe më thonë shumë letë mi kuptu. S'ki nevoj me menu. Dhe veqë është në kjo se donë ata, i pe donë këto, kjo e trathoj, të ashtë gjenë kjo e mua. Edhe i fmi, o ma gjinu, ja, ja, ta zë boba vetë, asë nëna vetë, se da. Djalë i fshijet për i krishtë atë. Dhe më thonë të intimiteti. Unë e këqyri edhe, kërnonësh me këqyri në kulturën të në tëne, në e këna posë në që asë silojët me njimit. Qysh është qaj seriali qip, që është letë me kuptu. Pa menon që e kanë rinë forca pet, e kanë proqat, veç e kanë forcu qatë me njimin, që qështë është tjeta, veç të umirë me fjallë, umë të rathëj, se të e këpa, e gjithë tema atë e është, aja shërëtoria dashurohet në atë djallë në ati pranorit, shefit shpis. Po dhe që se... Ndi kur që e shtë që e menjë mua betë vjera me rejë. A ju ka përshtot kulturën? A ke pati nëjë dialog të famë shumë dikun vepra botërore, konata me konata, vëdhën të... Para me do, me pasdojnë. Ma prejti maca u dhe nëse diçka. Para me do, me pasdojnë. Ato e në bonë në forma kitë ndryshme, të je për mene tha arti, po aty artune pak shë, apo kuptan, ata e njerëz biznesmena. Sigurisht liria shprejhjes edhe punës është e madhe, njerës të kanë drejt me bëtë që a dojnë. Dhe unë i thomë, veç le të punojnë, puna marë ju koftë. A më pëlqenë mu me pasë, më pëlqenë mu me pasë, që është tje baterive digitronit. Dhe që ndrojt trangë edhe digitronit. Ja, zakonisht e vërtit. Mirë po, që ndohë aty është, ata njerës menej që jënë mas pari biznesmen. Ata e këshyri në aspektin e biznesit. Ta është ta e këshyri tregun ka e ka. A nuk u gjujtë në Kosovë, në Shqipënije, në Sërbije... Pa hirë. Për shkak që na dënë neve, me në instalu kulturës, dhe që jo, e ty të këshyrë si trek, si biznes. Ti e klik për to. Trangje views u kry mua beti. Kur ti dela ti 400 milion views, a i tjetën ndryshe ta na full me sponsor. Apo dërë me i qëtu, po, se ty të shqyrë qëtu, ta shojnë 400 milion. This is it. Nuk ka... Aty dhe me përdu me shpërndau në artin, përdu me imsu diska tjetër, jo a i shijet si sem profitabil. Jo profitabil është teatri, që është pagun biletën, vjen me 2 euro, më shëhë mu. 3. 3, më si ahojë që të një abejtë. Nëjse ty si student, ta japëm me 1 euro. Si jam student? Që është të shkrujna, tingëzë? Ama që ta që përdu kënot, ame kënot. Vishë kështë të menot, abedem. Pa dhe pa ti s'mun është me lezu di shkatë Shakespeare-et edhe e shaj, të thonë aty OIB, OIB. Nuk ka, në forma tjera. Në ime të spjegu të ashtë është... Stand-up-i? Stand-up-i është
prej seneve ma të shtira dhe ma të mira. Në të pak të unë që i kom provu, në këtë fushën e komedis. A ke bo në herve? Po, vetë, ju më dalë para publikot vetë, po kanë qenë evente që... Po, mene, a ke bo në stand-up? Po. Jënë evente që, dhe më toni, këna bo... A të ka dhejnë s'po të vetë, mi që a ke bo? Ka me iso s'ka dhejnë s'o kamë rëci me bote. Po, që a me të fulle, bote? E, ka po s'po të A është zhondër të na që promovohet, që po mje morë që se di qëto, po, a ko shpesh të dhe autra? Jo, jo, në mënoj që duhet me pasë çdo javë. Po. Edhe duhet me pasë shumë a shumë, po njerë se kam provu a la dhe zguzojnë. Me bo me egzistu një stand-up club, këso. Mm-hmm. Stand-up comedy club, që punën vishë dyherë një aftë. Nuk e di, a kem tradit hala për ato, po që ishdasht me provu, dikush ishdasht, me anisë. Po a ishë shku ti me bo komedi? Jo, në club së shkoj. Pse? Jo, se nuk të ngojnë. Si më të thiron ti me labinë ata hirë, po t'i kënje 50 vetë këj zërë. Jo, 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 po kështu po të flasë, po t'kallëzoj për provojës. Sepse njerës nuk shkojnë hala në për klaba ose në për papa me ngu stand-up komedi. A të dalin me pijë dhe me bo mua vetë. Komedia me ngu stand-up komedi nuk është pjesë e programit të tyre ditore. Edhe që ndodhë? Ty s'të ngojnë. Veç ishe një 3-4 vese atje mas një stubi, dhe mas një karike, tu më shef senë, tu bo ma vërë, bot, aty qendrë trektare të na. Zhurë më së nga në kërkush. Edhe ti, ja, i thu, natën e mire, len, ja, diçka. Ngojnë që aty një 23 vete, 34 vete për para, pjesa tjetër ju. Pra ndaj, une, menoj që, sot, halon, ashtë asish është një nuk jemi të përgaditur, për me pas asi klabe, po duhet me bo në teatr, po duhet me pas special. Edhe vjen njeri, dhe me thonë, du me shku me po filan stand-up komedianin, tu bo stand-up komedi, e paguj biletën hi, edhe jam ekskluzivisht veç për shatë njërë. Në halën dritët, që të spotlighti, i e ti, dhe janë i slagaliga, dhe slagaliga, shka hanë është punë e johdja. Po ti e ki një detyrë, me ishti me kesh. E me ishti me kesh, është shumë shtirë. Sidomos kur del që ashtu me dur në gjepa, është pak problem, sepse një kreditin fëtë. Tjetëri sa për la me grunë, tjetëri vlavi i ka thonë delim për shpijes kur, mos shohë mo, ose përindë ose diçka. Po të mishti me kojt e ki letë, mishti me kojt e ki letë, kërë me në është gjithë. Ata, në është ta pak mishti me kjerë, se të vajtu më në vesë jemë. Se këshur sënë, ja, se të rrisë leo të vishë. Vesë folë, diçka. E pëse po të kushtërim pështu për... E pëse, a kone arsye që ti, që së ngoj njësë arsye, pëse shkon klab për shumë? Po, pikrisht. E ata merë me jetë që kishë mundë një funksionu një një aftë na? Unë menoj që në teatrë gjithëshysh funksionon, sepse na kena provu me 2 natë, me 3 natë, numri zakonisht shonë të urrit, sepse për cilët marketingu ma i mirë është pe atyri që kalojnë mirë dhe e shpërndaj. Kështu që menoj që funksionon, mira ma nuk e di. Do të me konë shumë klab specifik që njët veç për qatë punë dhe njërë të shkojnë për që ata. Mos me konë kafja dhe mua beti ose rakia në plan të parë. Në televizor me futbol, ta është më këmë pasë rase kërë i më detyru me i tha njeri, pash zotin shuj, nalu, apo kuptan. Se pash se e kesh një mua betaj që te kemi akalzu dostit vend, më bërë, apë edhe, ta është na jem aktora, nuk jena hala qa që përvoj, se në Ameriki që ujnë me patli gjona, se na e vazhdan të vetën e tona, apo kuptan. Po, shkon në gjurull ti, nasi na mësu hala që ashtu. Kena nevoj pak një farë koncentrimi me pas, një farë fokusit e na... që mos më na pengu shumë, se qëtë, e se kena qatë përvoj që i muna me u këthy shumë shpejt në tripin ku kemë dhe me vazhdu të në me pas njëtën performansë. Se nëse se kitë njëtën performansë, njërës s'kanë me kesh. A është mundësi me dojnë në altin kod? Njërës, a? Në altin kod me dojnë. A ty a? Po. Po bonë me thashtë. Kesh një. Ka bo. Kesh një se e lanë zharodhë me kanë. Me bomë ndurë. E du ju dini. Kur gjë se ka dhenë, kur gjë se ka dhenë. Ka qenë një kështu një shfaqe, që ju denë me bomë ndorë. Edhe i trishtonë për një zdi sa. Unë nuk e këmë pa ma kanë galëzu, për zdi sa ko. Dhe më dhëmë publikun, dhe që shka unë denja, më dhënaj dikush me bomë. Vjena i për i dika, dhe i forë protestu se ka bopo. Më ronë me në zdi asë. Asë se ka qëllu në e shqiptarë mja bopo. Kur zgu dhe me lë Kërë e që një skuzarë e shumë. Kushtrem, falem dire, shumë që ke.
A, falemderit dhe juve. Unë kom desh me gjeni njerë me fujt për që të punë në stand-upit, këmë t'i sketë, po që rekurje i veti me që më problem, fa një me rronë njerës. A, e vërtit, e vërtit. A, vëdim? E vërtit. A, di shka hekjën? Më zdi pse, ki, pse ti pe ki problem këtë punë. Normalisht ti ishdash me zjetë ka cilësh. Ja, më zhe më që të ojra më kalat dhe. Shumë falemderit që ke, onë në knoqa. Knesi. Ja, kom njës mi tira loj u gjinën që po më fulit në taka pak. Unë e kalova mirë. Jo sot, po kështu, shakërme. Në gjithësi. Unë e kalova mirë për veti. Po, Ferizaj, kje e? Ferizaj, kje e parë. Po, e s'ka të ndonë. Shumë falënderit. Mu më gjepen pa punë që qështu, po më të kalëzu drejta e mori smurës dhe dedi shkavës. Bani. Pej konve. Ja, kështu. Në greqe në konve. Të lynë bulicës. Këllë i lynë ka pas. A keni kështu, që shtojnë të autor kër e thef shkomen, kër dojnë me thonë? Po, në kuptimin e suksesit dhe me të ta heka të kjesë që në thef shkomen. E njëtë autorin, po së përfulli ma shumë.